Shpëtimi i kujtesës së të mbjetuarve nga diktatura, rëfimeve të të dënuarve politik dhe atyre që vuajtë në Kambugje për 50 vite, vinte përmledhura në një kolan librash mbi 20 tituj. Instituti i Studimeve të Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit në Shqipëri e promovon këtë seri librash në Akademinë e Shkencave. Të paktë janë autorët e përfshirë në për këto studime rëfime të gjalla që jetojnë ende. Një nga ata është Uranko Streci, ish i dënuar i diktaturës dhe shkrimtar, i cili ka vuajtur për një kohë të gjatë në burgjet e komunizmit. Po bëhet një gjë e mirë për të pasqyruar ato vuajtje që ky popull dhe një pjesë më shumë në tjerët e hoqi gjatë komunizmit. Sepse nuk është aq për ta parë unë ose ata si unë atë libër, po ajo vlen më shumë për ndihmuar historinë e Shqipërisë. Autori tjetër historian Juran Butka vjen me një qasje ngacmuese për sa i përket historisë politike të Shqipërisë. Është një libër për të cilën un kam punuar 25 vjet me radhë dhe që është shumë i dobishëm për të treguar pikërisht përpjekjen apo luftën midis të majtës dhe të djathës që vazhdon edhe sot. Libra studimor të këtij instituti shpërndahen edhe në përshkolla fal një marrëveshjeje të fundit me Ministrinë e Arsimit, një nismë e cila do të shërbejë si një dritare e re njohje për brezin e ri.